Të dashur me të emisionit Privé, po takuemi sërish bashkë. Vitin që sa po e kemi lënë pas, na kujtoj edhe njëherë se nuk ka asgjë më të rëndësishme se shëndeti. Mezi po presim të shohim se çfarë do na sjellë ky vit. Duke i uruar më të mirat dhe në radhë të parë shëndet të plot, minutat në vjem do të keni mundësi të kaloni me specialitetet tona si çdo herë tjetër. E Privé nuk do të ishte Privé pa mesat dhe gjërat ekskluzive, të cilat i ndiqni tash shumë vite me ne. Gjëra këto që zërvohen në mënyrën më të mirë të mundshme e që janë inspirim e motiv ndër vite për breza e breza. Pa humbur shumë kohë, gjëja e parë me të cilën do fillojmë sonte, s'ka se si të jetë ndryshe, përveç se me personazhin e vitit nga Privé. Puna e palashme që nga ditët e para të karierës së tij, jo rastësisht e ka sjell aty ku është sot. Por viti që sapo e lëm pas ishte bombastik për të, pothuajse në të gjitha aspektet. Muzika, bashkëpunimet, jetesa mes Kosovës e Gjermanisë, partnerja Loredana, vajza Hana, e kështu me radhë, na i rrëfen të gjitha në një material ekskluziv, personazhi i vitit 2020 Mozik. Fundi dhjetori gjenë gjithnjë Privé në diskutim për artistin që meriton titullin e personazhit të vitit për 365 ditët që lëm pas. Diskutimet e mëdyshjet shpesh janë të shumta, por në 2020-ën ky nuk ishte rasti. Suksesi, hitet e një pasnjëshme, zhurma që shëndrojnë në emrin më të komentuar, nuk lanë hapësirë për të menduar. Personazhi vitit 2020 në showbizin shqiptar është pa dilemën më të vogël, vetëm një emër, Mozik. Krijimtaria shumë të në numër, falja dhe albumit të parë në karrierë, u përkthye në cilësi e sukses, nuk bëhej fjalë për një hit të verës apo dy, në rastin e Mozik, lista që e gjatë. Këngët nisën që një janar për të vazhduar me po të njëjtin ritëm deri në dhjetor. Për pak njerëz, 2020-a ishte vit i suksesshëm që duhet mbajtur mend. Reperi 25 vjeçar ishte definitivisht një prej tyre. 2020-a u kon një vit, besoj një vit më i mirë jam i deri tash. Ka qenë një vit, çdo vit ka qenë i mirë për mua deri sot, pse e kam filluar me muzikë. Po 2020-a ka qenë normal me më shumë punë. Tu e mori pikpamjes që çdo herë ku ka më shumë punë ka edhe më shumë sukses. Sidomos me qenë edhe punë mirë, unë jam i knoqën shumë. Jëmë falenderuës ndaj fansat se pa ta si shakon as kjo. Jëmë falenderuës ndaj tëne shumë të njëtën, se të pak të më për ta e bëjmë as shumë ti. Falenderuës ndaj medjave, falenderuës ndaj familjes, ndaj shëqnis. Së bashku i kemi arritë gjitha. Edhe vetë, nuk kone njëri vetë një sukses që e bënë, pa e posë, sidomos fansat. Në trajektorin e një artisti, albumi përbën identitet. Shkaku i trendeve të sotme, çdo herë më pak këngëtar zgjedhin të realizojnë një të tillë për shkak të kostos së madhe të cilën tregu nuk e kthen mbrapsht. Përkundër këtij fakti, Mozik solli Mozart. Artistat i kum po edhe na për botë edhe gjithkohon një kanë vazhduar më largu pi realizimit të albumit se janë më pak fitim prurse. Nëse bisedojnë në atë aspektin e biznesit, po albumi është letë njoftim një artistit. Unë album së këmë posë, ka qenë albumi jam i porë. Edhe unë e gjithë muzike kom të lidhë me jetën teme, din albumi është komplet, pjas dhe në gjë është komplet jetë a janë qakon album. Nuk kom qef me bo filozofia si me dollë pi vetës shumë. Albumi e ku jam i Mozart, i ka posë në të s'ka bëjnë 20-21 kongë, se po haroj. Ka jetë shumë mirë, ma mirë se që e komenu. E pi kongë me të albumit që në du mas shumë t'i është konga e Qikesem, e cilë e ku jam i Hona. Është një kongë me një mësë që jam pak më ndryshe, cilë nuk jem su njështë në më po ashtu të shprej. është një kongë e mirë, një kongë familjore, një kongë që unë e du shumë. Industria muzikës nuk është as pak teren i letë. Me suksesin vinë gjithë një disat hatërmbetjet ndaj të cilave Mozik nuk ishte imun. Unë e njifna besoj dhe njerës të më njofin që jam një djoll në bitë gjitha i bjenë si me lafdu vetën, për jam një djoll i respektu shumë, një djoll i urte e kam një botë qetë. Pa morë për asysh asoj botës tjetër të hip-hopit të muzikës njerës të më njohin. Mërët mujnë me më njofë njerës që shkam qenë në rrugë, që shkam qenë të në gjitë moje të suksesëve.
Se, mu më duket pak absurde e çështja e kolegëve. Ja respektoj të gjithë. Dej sot i kam pas me të gjithë punë të mirë. Vazhdoj alo, nuk e di nëse dikush ka diçka me mua, edin është tjetër sen. Unë i kam mirë me ketë. Qasja e artista tjerë pas suksesit, se di është pak e kuptushme nëse është biznes. Nështë ta dikon e kom bo nërvaz, nështë ta dikujt, ja kom prish trivat. Po me puna rrien këtë senat, unë i respektoj këtë, i uroj sukses gjithve. Sa i përket disav, nuk është që i përcjeli shumë. Po njerës ta shtu i mbo rjetër sociale, ti dërgojnë njerës, ti dërgojnë. Mërët me ta dërgojnë në i shok me ponë që pas ka bo diqka. Është absurde, ma shumë se absurde, po së mbe gjeni fjoll, me ta bo një dis dikush, e të njëjtë në kohë me të po live dhe me të adhon dorën. Me të respektu live, e me shku me full diçka që është shumë, se di, është së është artistike për mua. Dhe nëse disa djë ngonë gjithë në lojt hip-hopit, po duhet me qeni des diçka që të ki probleme dikon, jo veç pëse në te këtë ty me sho muzikën, se muzikën si ka vojë kërgjohë kërkujt. Ka bukë për ketë, thoi, kërkujna si ja kom prejkë bukën, kërkujna i kom respektu të njëtën e vazhdoj alo të gjithë. Se kom primore mund marrë me dikon. Edhe mund njerës nuk kom njojnë që jam i bukur, nuk kom njojnë që jam muskuloz, nuk kom njojnë që kom lek, nuk kom njojnë që kom kjerë, nuk kom njojnë. Mund njerës nuk kom njojnë që bëj muzikë mirë, dhe cipë. Dhe më sëmë shoj mua, edhe shoj e talentin të emë. Po, Petro është edhe në zvjedhja artista. Po, ma nërmenja që me mua është mas mirë dhe mi posë punë të mirë. Besoj është zvjedhja ma e mirë artista mi posë punë të mirë. Që dihet jetës. Për të sqaruar bryllat e ndryshimin e qasjes së artistëve të tjerë ndaj tij, për reperin, një thënie e mikut të tij, Unikatilit, i përmbledh të gjitha. Unikatili ka pasur një fjalë shumë të mirë, që kam shumë respekt, kam shumë shok të mirë. Kur s'kam më të ngunë se si të folë për mua. Edhe pjarrej krah drejtit vetëm, po s'kam çare, se është ashtu fakt. Është fakt që ju ka hini djoli ri në loja dhe ja u ka prish lojen. Krahas albumit që solli muziku në të gjitha format e ti, vitin që shkoj nuk munguan bashkëpunimet e natyres më komerciale. Ai solli hite me Tajnën dhe Kidën. Si kurse natyra projekteve, ashtu edhe puna me së cilën prej tyre është e ndryshme. Me Tajnën është ma easy, me Kidën punoj do më thonë simin së në shpitem. Me Tajnën është ma easy se Tajna shkruan vet, i bën vijat melodike vet, edhe në është taman nëse i shkon moshkull, edhe moshkull i shkon e peri ma i mi në Kosovë. Edhe po është femën, po është MC shumë, është MC i mirë, është lirikisht shumë e mirë. E kom posë shumë easy me punu me to, ka dorë një kong e mirë. Besa dhe një kong tjetër e kina për album temin, që bile e kam bo leak, e kam bo njerës. Edhe me Kidën, është i njëti vaj, prej ku i nga kondë vogël që kena punu, edhe, po, ka ndollë do kongë të bukra, do kongë të mira. Për të mbajtur ritmin, presioni është gjithnjë shumë i madhë. Largimi tërsishëm ose distancimi për një kohë nga muzika mbetet opsion që vërtitet në mendje. Mu spoku njëhen mujtë, së është që se menoj mu largu për muzikës komplet, dhe nësë është njërës pe joshtit shojnë ndryshe, edhe në muziki, po bën një jetë, ka bo lek, ka bo kere, po mbushime, po bën muzikë të fort. Edhe në kanë gjithë mundat pa gjykimin që absolut nuk e din që ka fshijet mas këtë këtë në senën. Unë po, punoj me bo lek, se cilin njeri kam e punu me bo lek, gjithë, të njetën kina e punu me bo lek. Po mas kësoj është një pjesë e ardhë, që nbi gjitha që për shembull unë më në morë vetën shembull, jam një artist i suksesshëm, kom bo punë të mirë, këtë sajnë të hecë në regullë dhe me të ardhë një hendë mujtë, një menim, një flash me të ardhë, nështë ta i shkon një milion muzikën, nëse mu largu për muzikës, ose me bo një pauzë dy vjeqare, ose një vjeqare, së është shumë stres, pi stresit, kalen në presion, pi presionit madhë, më nëshë me kalu në depresion, pi depresionit mund është me kalu me dhe pasojat, pastaj që mund me të pengu me dhe njët private, njët normale, edhe nëse dogë është shumë i qudet që më bërë njerës.
Mu para një vite i këm pos dhe faza tjetës e para 2 vite e shpesh e nona jem më thejke mëz po mdogësht që këndryshu shumë që mu më bëjke mu një shumë kec edhe pas ta i këm pos dhe senës i këm qitë i këm qitë në vi, i këm qitë në ren është shumë rëmë me thonë nona po mdogët mës këndryshu pak edhin është si për të mirë, si për të kec po nona të njët pej lulla kur je kone edhin kështu që njënit me të qenë stabil gjithmonë. Muzika është e rëndë shumë. Unë e kom shumë pjesëtar të familjes, cilët na bje shumë herë mu taku, edhe më thëtë ose po du me shti djallin muzikë, ose po du me shti qikin muzikë, i thëmë të lutë në gjithë shka, gjithë kun shtini, veç muzikë më si shtini. Se mbi gjithë edhe është një biznis shumë i flisht. E thëmë pa pikë dyshimi, edhe në është një biznis, unë e kom që të li loj punë, gjithë shka kom që. Një temë, 25 vjetë i kom. Esh muzika është një onat i biznesë, shumë pesta. Në 2020-ën, Mozik prodhoi lajmë po aqësa me muzikën, ashtu edhe me jetën private, pamjet nga një qendër tregtare me Loredanën, bën gjiron e rjetit. Videot kanë qenë fotografit, videot kanë qenë normal se unë me tota kona, dhe mëjnë me thonë, nështë ta një janë një oftë, dhe se qashtu e kemi jetën, kom qore po taku me po se kemi një fmi në mes, kemi qenë me një qenë në trektore të i bliri që ka vojzës. Nëse une isha më shef, edhe nëse kishë qenë diska sekret, atër une i kisha bo menë që një qenë në trektore mërët me na po dikush. Edhe në jo, mbi gjithë është nona që i kësë temë, kështu që së është diska wow, për njerës të kanat, s'ko diska. Për kundër se fansat nuk kanë më asnjë dyshim për ribashkim, nga vetë protagonisti, një gjë e tillë nuk pranohet, të paktën tani për tani. Nuk ka diçka që ka më i mim shefe, dhe nëse kishë me qenë diçka, mu së më kishë ormonë me dollë me thonë pojnë a bashkuet, nëse së është smonë sekret diçka, që s'ka diçka. Fokusin e jetën private nga anë e medjave për shumë personaje publikë është diçka e bezdishme. Unë pengon vetë maj fakti që nuk miren me një sen tjetër që është ma primor për artista. Edhe më shkojnë mirën me dësene, u takun, u bona, u bashkuan, a... Jënë, se di... Se dhe si ti të ilojnë shumë absurd, edhe në... Po, gjithdo klikim është i mirë për ta. Faktikisht është i mirë edhe për neve, edhe se... Në Amerikë është një fjallë thujnë nuk o ka mirë të keqe. E nuk o është gazet keqe për artista. Gjithmonë jenë të mira, gjithmonë jenë fitim pruse për njerëz. Po, në s'kam nevoj për fome, edhe në që nuk bëj skandole për me dollë nga për media nga për i sësene, ju rej, të njëtën. Kur jemi tek mediat, s'kemi se si të mos e përmendim një epizod as pak të këndshëm për raportimin e promovimit të albumit që shkaktoi shumë polemika. A mu e morën shumë me brullë në manole, edhe në lujtën shumë sene rol, po, okej, okay, thashtë anoli ma mire, edhe në mësë bëj zhurën më të mëllë, se me nëjshë njës të dhe që përbëj për shumë. Mane i reagova, kom bërë shumë shkrime, edhe reagova, po jo i kom kërku folje, se kam bërë ma të qëllim i fy, se kam bërë ma të qëllim mi shtimu një keqës, se kam bërë ma të qëllim i prish pun të në asionin, se unë në klan Kosovë jëmë prej fillimit të karierës tem, edhe kom respekt shumë për ta. Është televizioni mas shumë të në shtatë që kom respekt për ta. Mungesa koncerteve, një ritëm i punës me intensitet pak më tullet në vitin që lam pas, i dhanë muzikut luksi në kohës me familjen. Periudha kaluar i a ka ndarë mendjen se nuk do tjetoj as nuk sinon të arrizvajzën në Kosovë. Une që tjetë e kom mas shumë diqef, edhe një jetoj blitë, jetoj jetë shpejt. Qashtu e kom su vetën, qashtu e kom gjenin, qashtu lëvizin në nësop. Në është arrit 2 ditë këto shkojnë Zvicër, shkojnë Gjermani. Mas shumë t'im pëlqen me nejnë Kosovë. Edhe i ka dikur një 7 muaj që kom nejtë veç në Kosovë. Edhe lutë qa vetin i shola mësë për më këthejet ajo aj vullneti për me jetu të njetë në Kosovë edhin. Për dikur 6-7 muaj i posh, kesh, nejta edhe thash nuk besoj edhe nuk është se di nuk i na fërmu halos si shtetë si do mësë për artista nuk është. Nuk ka asnjë lloj të mirë për artista sa i përket shtetit, edhe kur artisti nuk është i respektuar. Po flas për vetë dhe shumë artista të tjerë di që nuk e nin veten mirë në këtë shtet.
edhin, ty nëse thu këtu është mirë, jetu e rajt vetin, edhin. Po pra po thom, inshallah bile qika jam e më rrinë nëse bëhet një këto. Edhin se këtu është lovi, është lukë, nuk dihet kush qka tek, është është bosë që kur në Shqipni para 8-9 vjetë. Ka qenë një krizë politike, krizë ekonomike, ka qenë një mlefi njerëzve, një loj qardje njerëzve, një negrësu, është edhe pandemija ta që një moj, s'ma me në menja, qështu të qështë Kosova, s'kam së kësha posë qep një jetu këtu, e si do mësë qikin të e në rritë. Hana tashmë është 2 vjeqe, pavarësisht pjesës personale me ullë ngritje, repere ka menduar zgjerimin e familjes. Për momentin, ta thëmë shumë real, t'jem shumë i sinqert, nuk është që se kom menu, po në fokus e kom mas shumë dhe për momentin karjerën, e cilës për du një kushtu shumë vëmendit që me o një kohë, edhe ma nejmës me pas nevoj një dhonë fokus shumë. Me lonë muzikën veç hobi tani, edhe se për momentin e kom shumë primore. Në këto ditë të para të një kapitulli të ri, me syt nga ardhmja, një gjë është e sigurt. Për muzikë këtë vit nuk do të shkruhet etapë e re. Synimi është që të vazhdohet ritmi i suksesit, por vetëm me një dozë edhe më shpërthyese. 2021 ta, po ta vë besën e thëmë publikisht, që kam e qenë në 2021 ta vit jenë. E thëmë publikisht pa pikë dyshimi, i shala veçnetën e kena që fojnë anë shqiptarët, 2021 ka me qenë një nivel komplet tjetër. Edhe nësë po thëma, a kom bashkëpunime, a kom konga, a kom e shku atje, a kom e bërë gjithë shka, po ka me qenë një vit ndryshe. Edhe në brumi është gati, për presë me 2021 edhe ma mirë është për njerëz ka njerë musë surprizuar.